Mediat e huaja alarmohen pas qarkullimit të një foto. Steve Jobs është gjallë. Një burr njësoj si Steve Jobs, flokë, mjekër, syzet janë të ngjashme me atë të themeluesit të Apple. Jobs vdiq në vitin 2011 pas një betejë të ashpër me kancerin e pankreasit. Për disa, kjo është një vdekje e një skenuar, njësoj si vdekja e Michael Jacksonin, Tupac e shumë personazheve të tjerë. Fotoja e cila është realizuar në Egjipt, gjë që dallohet edhe nga veshja e pretenduar, është bërë virale kudo. Megjithatë, ka edhe nga ata që janë realistë dhe shprehin se ngjashmëria me personin në fjalë është thjesht një rastësi. Ndërsa disa fansa të tjerë të themeluesit kanë shfaqur dëshirën që Apple ta marrë në Amerikë burrin në foto dhe ta punësojnë në kompani për të krijuar idenë sikur Jobs është ende gjallë.